Ky është vendi ku do flëmë sot, ka në total 8 krevate, 1-2 lartë poshtë këtu, edhe këtu dy të tjerë, edhe nga ana jonë, që do jemi unë me jonën. Jona zgjodhi të rritë kjo pjesë lartë, unë poshtë, do mbijesh natën, jona të mbrasësh. Ka dhe patanie, për të gjitha ta që ka ftot natën, apo jo jona, si për natën, edhe po shikojmë që deri tani jemi dy veta ne, këta që kanë lënë gjërat këtu 2-4, edhe një këtë tipi 5 veta, në një dhomë, që unë kam fjetur shumë herë për hostele, po jona personalisht, dhe ka qik problem, nuk dhe zërgjumi natën, se njëri gërhin, njëri bërtet, njëri ulleri, njëri zgjët me makthe, apo jo jona? Edhe këtu janë ato, gjërat e pelegrinve, që zduhen prekur, po zduhen prekur, po zumë mund t'i bësh, apo jo? Ky është një sleeping bag, futesh në të, edhe flë deri në 10 gradë mbase, dhe mund të flësh në të, që është një lloj si një batanie, por me zinxhir. Këtu poshtë këtij tjetri ka përsëri një sleeping bag, edhe një çantë me disa rroba për të ndërruar. Ka gjë tjetër këtu? Atje keni një kalendar i vitit 2012. Wow, ka ngelë qikë mbrapa në kohë. Dhe këtu normalisht përpara shikoni se çfarë mund të shikojmë ne nga dritarja jo. Si duket jona? Je pëlqen lumi më shumë jonës. Po të shikosh lart. Bora nuk ka shkrirë akoma. Me këtë muaj veror.